Papá. Bravo. Vediamo, quella cica. Shomir, shomir. Tjetri. Hajde Selman, me rad, me rad, diamant se ki radem. Zemi shumë. Hajde. Tjetri. Hajde Beni. Ole, ole. Beni ka radem. Az Beni. A duhet me thonë falimderit ku janë gjojnë ma zhike. Hajde Beni. Hajde Beni. Hajde Beni. Hajde Beni. Ku i keni brushat? Hajde mi shkëtë në brushat, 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 brushat. Bravo! Jo, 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 jo. Papa! Papa!